Padia e ngritur nga një grup votuesish në Colorado synon shfrytëzimin e një dispozite kushtetuese mbi kryengritjen për të penguar ish presidentin Donald Trump që të kandidojë sërish për këtë post. Amendamenti 14 i Kushtetutës së Shteteve të Bashkuara, i miratuar gjatë luftës civile, i ndalon zyrtarët publik që janë betuar të mbrojnë kushtetutën, por më pas janë përfshirë në kryengritje për ta përmbysur rendin kushtetues, të mbajnë përsëri detyra shtetërore. Avokati palës padise, Scott Olson, argumentoi se Zoti Trump organizoi turmën që kreu sulmin e dhunshëm ndaj Kapitolit në 6 janar të 2021-shit, që synonte pengimin e transferimit pajësor të pushtetit. Jemi këtu sepse Zoti Trump pretendon se pas gjithë kësaj, ai ka të drejtë të jetë sërish president, por kushtetuta jon përcakton se ai nuk mundet. Ligji i shtetit të Colorados thotë se kjo gjykatë duhet sigurohet se në zgjedhje mund të marrin pjesë vetëm kandidatët që përmbushin kriteret. This court must ensure that only eligible candidates appear on our ballots. Ish presidenti Donald Trump përballet me paditë ngjashme edhe në shtetet e Michiganit dhe Minnesotës. Zoti Trump kryeson në garën presidenciale në mesin e republikanëve dhe ka mohuar çdo shkelje ligjore gjatë sulmit ndaj Kapitolit nga përkrahas të tij, që synonte të pengonte Kongresin të certifikonte fitoren e zgjedhjeve presidenciale nga kandidati demokrat Joe Biden. Avokati i Zotit Trump, Scott Gelser, mohoi që Zoti Trump ketë nxitur përkrahasit e tij për të kryer akte dhune dhe tha se nëse ai pengohet të marrë pjesë në zgjedhje, vendoset një precedent i rrezikshëm. Pala padise po i kërkon kësaj gjykate që të bëhet gjykata e parë në vend që të pranojë teori ligjore që nuk janë pranuar më parë. Edhe nëse pala padise arrin të fitojë çështjen, fjala e fundit do t'i takonte gjykatës së lartë, e cila ka një shumicë konservatore 6-3, përfshirë 3 gjyqtarë të emëruar nga Zoti Trump.